Shtëpia e artistëve është hapësira më e re në Tiranë që synon të rizgjojë kujtimet e veprimtarive që u ndaluan, ndëshkuan nga regjimi komunist. Kësaj here, një vëmendje veçantë i dedikohet poetes së parë shqiptare dhe ikonës së antikomunizmit, themeluese së Partisë Socialdemokrate në Shqipëri, Musin Eko Kalarit. Gazetarja Manjola Bregasi ka realizuar një material filmik dedikuar Musin Eko Kalarit. Musin Eko Kalari po dërgoj e vetme, e pashoqëruar, por tani e pashqetsuar në varrezat e qytetit në një ditë nxehtë të gushtit 1983. Është një reflektim për gjithë ne si shoqëri. A është Shqipëria aty ku donte Musineja? Kjo është pyetja që ndoshta dhe unë që punova me materialin filmik ja ngrita vetes. Dhe mbasi të gjithë ne që duam të lëmë trashëgimtarë në këtë vend të pyesim. A është kjo Shqipëria që ne duam t'u lëmë fëmijëve ta? Skulptori Agim Rada, themeluesi i shtëpisë së artistëve, thotë se qëllimi kryesor është për të nxjerrë në pa ëndrat, vuajtjet e pasojat e komunizmit. Për t'u njohur, për t'u takuar me historinë tonë, me të kaluarën tonë, që për fat keq ishte kaq e trisht, kaq e dhimbshme, kaq e errët. Edhe për një fat akoma më të keq, është sepse këtë errësirë, këtë harresë duket sikur një dorë e zezë me qëllim apo pa qëllim, me dashje apo pa dashje, mundohet t'i hedhë sipër një pluhur harrese. A freskët murale i dedikohen periudhës më të errët që jetoi vendi, ndërsa syri është simbolike dy kohëve të djeshmës, vëzhguese mbi gjithçka e të sotmes, Shqipërisë që po jetojmë e asaj që duam të kemi. Piktori dhe skulptori Agim Rada ka krijuar këtë muze për shpirtjesh, me qëllimin për ta bërë të njohur këtë prill të errët për brezin e ri. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.